Pik zbolli të hëngër bukë re. I ulëm në tavolinë re. Po, unë një gjë, unë po për unë ta vlerësoj fjalën tënde, po unë jam njeri allagji, unë nuk kam qef sherr, unë jam njeri i qetë, për po. Qa ka firin që thotë që ky, qa ka firin që ky? Që ndoj e kam unë? Që ky që shkrujti në koment dhe ja fshin në koment, kush ke ky? Nuk e di. Për të folë një fjalë, kush është që ky? Folë një fjalë, bret, ore ti shkruj mirë ti kush je ti. Unë i ruj zotit tonë shqiptarët, po Albert, po përshëndetje. Unë nuk shkoj kanë TikTok, as kam për qa kurrë. Ato që kanë ba qit gjest, kanë për ta pagujt shumë shtrejt. Unë jam në Itali. I mirëpres. E ta shohim përfundimin si do dalë në përfundim një herë. Se tesh ka fillu fillimi, përfundimi nuk dihet. Jo, jo, përfundimi s'ka përfundim. Përfundim kur dalin kërkojnë falje ato që i kanë rënë në bukë. Se dhe serbi që a serb nuk pret në besë. Edhe serbi që a serb, serb. I kanë rënë bukë të hangër bukë re. Ku ja u fali aty në unë, kurrë një s'kam për t'ja falë. Kurrë një s'kam për t'ja falë. Ato ma kanë gjakin borxh re. Mu ma kanë gjakin borxh se kam qëndaj ata. Mu ma kanë një gjak borxh ato. Nga sot. Mu ma kanë një gjak borxh. Po veç nuk është edhe gjë e bukur patriot me dal me u sha shqiptari me shqiptar. A një minut po. Nuk kam punë me sharje, nuk kam punë me sharje. Sharje takon si burra ato, si burra, boksiera, që kanë. Po diçka të vërtetë, veç një sekond të lutem. Po është zote, po të bëj besë, je më i madh të respektoj. Çka ja bën shqiptari shqiptarit? Asnjëherë. Ja po serbi serbit jo. Asnjëherë. Asnjëherë. Pse nuk e ka bën mirë, i ka shajt Xhemali, i ka shajt, i ka shajt, okej, i ka shajt. Në gjatë e sipër, ku di unë, edhe Xhemali nuk i njef. As i ka njoft kurrë. Në TikTok, kur futesh në live, i kanë thënë nashta bakajt janë të të shafiri. Në një që ka pas kujmë ato. Edhe ky i ka thënë bakajt, kush janë bakajt? E i ka shajt ky. Po pa i njoft se kush janë. Se komentusit janë ma rëbshimt në TikTok, komentusit tu janë ma motërshimt. Edhe e kanë frymëzu, Xhemali s'ka as probleme me ta, as i njef, as e kanë njoft, i ka shajt pa deshin ashta. Ato e pasin rujt që 3 vjet. Pse se kanë thërë Xhemalin, mi thonë, hajde tu, më ke shajt po, kërko falje. Xhemali ja burra, kam shajt edhe kam rënë qafë, kërkoj falje. Po jam shku mira mas shpine në buka. Jam i ra mas shpine në bukëre. Që ato kanë hynë gjak me mu i herë në radhë parë. Unë nuk përzihem se mu Jo, jo. Ti ke bën një gjë të mirë se që e tha një gjë, unë të njeka, se unë s'kam filluar asnjë gjë. Ty po unë shoh komente në TikTok. Unë jam i njeri që i njeh komentet edhe shoh koment kush është negativi. Në TikTok aty e rujun. Që ata e fusën thes, unë ja baj screenshot. E ata e njeh unë për ditë e për natë. Unë nuk shaj kërkam më unë kam një gjyshe të paralizume, qorrën, në shtrat. Zoti të ndihmoft me familja, vllai, sholla shëro zoti atë gjyshe. Unë kam nevojë për ndihmë, a ki 50 euro me me çu? Po mër vlla, jo 50, po unë e, ma shoh konto numrin çoj 100, jo 50 unë. 100, mirë, 100. Unë t'i çoj 100 nesër t'i çoj. Nga noni seni. Po po, i çoj, nuk kam llafe TikTok ju këtu. Nuk jam bam... Unë nuk jam, e, nuk jam i bamirësi, unë nuk mirrem bamirësi. Ku më linë zemra çoj unë. Unë s'jam shoqata e kastratit. Po, po për njerëz të drejtë, për njerëz të drejtë, për njerëz të drejtë mu më vret, më vret, më vret një rëgjegje, ha? Që janë njerëz të pabesë. Të veç një sekund. Një sekund patriot. Një sekund patriot. Ma bëna vallë, e? Se jam ashtu e të kërkoj falje shumë. Që, është një patriot i jemi, Kapuka. Kapuka. Që gjyshja jeme që është shtrat, qorre, e paralizume. Ma za ma keq, Zoti ta rujt. Veti bëj smet janë. Penelinin, janë drejt çdo gjë, veti bëj ismet. Me halle, me probleme me jo më shumë. Nuk futem sherre me njerëz, se njerëzit rrojnë, se të fusin plumin. U kam Përshëndetje çuna, si jeni? S'kam bërë për, ashtu. Nesër do t'i qe 100 euro, t'i qe 100 euro për qatë gjyshe, që e pase Trump, unë nuk di, unë s'mirë me TikTokin. Po nesër, ej, ma qa emrin mbi emrin tim privat mua, ti më shkruan privat, o vlla. Po. Po, shumë mirë, nesër t'i qe 100 euro me mjesën. Fal, tu ka Western Union, MoneyGram Avaria. Pa bane për një gjyshe. No, no, për Aria ka këtu, kam Aria këtu në Gjenovë, unë t'i qe nesër mjesë. E dil tërheqi. Edhe kallzoj njerëz se unë hera parë që të shoh dy, që unë nuk kam, unë nuk du vëlla me mba publik. Qa që unë? Unë t'i qe nesër, a puna eme sa të qej. A qej nështë 100, a qej 300, a 500, a puna eme. Bravo Leone, bravo. Jo, jo, ka që kam mundësi, vëlla. Unë kam mundësi ma shumë, re. Ku kjani jam edhe unë më po. O të rujtë zoti, vëlla. Unë jam unë ta maj fjalën më qa mbetet privat, qa më fu privat, a di qa më thotë nana jeme post, post dritë, post ramen. Mos e skur menjen tane. Po të. Mos e skur menjen Ja tane. prej Xan, thjo drejtan. Prej prej pletin, se thash prej Xan.